Atje në fund të sallës po valon flamuri kombëtar. E këtu në rresht të parë, midis jush e në ball e kemi Valon Hotin, kryetar në ardhshëm komunës Malishevës. Me Valon Hotin, Malisheva ngrihet lart. Fitoria e Valon Hotit është fitoria e Malishevës. Fitoria e Malishevës është fitoria e Republikës Kosovës. E kur Valoni thot ujë për çdo shtëpi, për çdo fshat e për çdo lagje, ai nuk po premton ëndra, ai po garanton një të drejtë themelore. Dhe unë si kryeministër, në emër të Qeverisë Republikës Kosovës, e them këtu para jush që ky premtim do të bëhet realitet, sepse një Malishev pa ujë për amvistri, bujqësi e industri është një padrejtësi që nuk tolerohet më. I nderuari Valon Hoti, kandidat i yni dhe kryetar i ardhshëm i komunës Malishevës. Por sot jemi mbledhur edhe për treguar që Malishevës i duhet përparimi, i duhet zhvillimi, i duhet barazia dhe qeverisja e mirë dhe pa korruptuar. Dhe pikrisht Valoni është njeriu i duhur për cilë edhe përparim komunën e Malishevës, edhe zhvillim, edhe qeverisja në shërbim të qytetarëve. Të dashur qytetarë, sonte zemra e Kosovës rroh në Malishevë. Sonte kjo komunë është bërë kryeqyteti i shpresës, i guximit dhe i ndryshimit. Gjithandej lagjeve fshatrave kemi parë në sytë tuaj shpresën dhe entuziazmin për ndryshimin e madh. Ju, me pranin tuaj e me duart tuaja të ngritura, me zërin tuaj të fuqishëm, po dëshmoni sot se me 12 tetor Malisheva do të flas me votë, do të flas me dinitet, do të flas me bindje. Në bashkëpunim me KOST dhe Qeverinë e Republikës Kosovës, do të ndërtojmë nën stacionin energjetik dhe kjo do të bëhet brenda 30 muajve të mandatit tonë. Asnjë shtëpi, asnjë familje, asnjë biznes nuk do të mbetet pa energji elektrike në Malishevë. Zëri juaj nuk mund të ndalet më. Flaka e ndryshimit është ndezur dhe ajo do të ndriçoj çdo cep të Malishevës. Malisheva ka vendosur, Malisheva ka folur. Ndryshimi është i pashmangshëm, fitoria është e sigurt. 12 tetor është data, e diel është dita, 105 është numri fitores, lëvizja dhe vendosja është vula fitores, Albin Kurti është garancia. Ju faleminderit dhe miru pafshim në festën e fitores madhe me 12 tetor në ora 8:30 në Malishevë, aty ku të gjitha zemrat do të rrahin për fitoren e vendosjes, për fitoren e gjithë qytetarëve të Malishevës. Faleminderit e miru pafshim.